22 shtatori është dita ndërkombëtare pa makina. Kjo ditë synon të paktën të sensibilizohemi një ditë pa makinën e jonë nëpër qytet, të cilën e dim se makinat lëshojnë lënd helmuese për ajrin, vendosin ajrin, ambientin, kështu që të japim një mesazh nga më të vegjëlit tan se si duhet të funksionojë një ditë pa makina. Është një ditë mjaft e njohur. Festohet edhe në Prishtinë, edhe në Tiranë, në Shkupë, kudo. Dhe ne pse mos të bashkangjitemi me më të vegjëlit tan duke rritur vetdijen nga këtu dhe duke vazhduar në përshkolla apo në për fakultete dhe deri te njerëzimi të rriturit. Dua t'u falenderoj juve së Medium që ndjekni hap pas hapi aktivitetet tona të kopshtit. Po ashtu dua t'u falenderoj stacionin policor, të cilët na kanë siguruar gjatë rrugtimit në për qytet, shëtitjes me fëmijë, për sigurimin e atyve dhe dua të falenderoj po ashtu stafin e qirdhes, prindrit dhe fëmijët të cilët ishën njaftë të sjellshëm në komunikacion. Pas dore.